Thuje, thuje. Jo se na le se na shtar të a mund të pi pak ujë. Po. Ma dhe dësh me thonë sonte për publikun. Uh, jo, më, ajo që më ka ngel uh, si thoshte me i ra pishmanit, po. si thoni ju në Kosovë, është uh, që ndonjëherë mund ta kem tepruar me ndonjë me ndonjë fjalë apo kam ngrit zërin. Po tani ne aktorë jemi, ti e di. Tjetër, ti e di. Naj sen tjetër. Unë menova që me, me naj femër mos kam vetë Pikë naj sen. Po, ishte një puthje që nuk u realizua, po. pastaj e kupton, shkoi si shkoi. E zavendësoi Gjesti. Ai muhabet, po, patjetër. Gjithmonë do dalë dikush, kështu që Që zavendëson, jemi re. Unë, shiko, në qoftë se u duk që puthja e Laertit dha fitoren. Bravo. Bravo, që kjo ke e mira. E Laert, po edhe diçka më na thonë se e kom puna për po. e kom përcjell shumë për shkak tonë normalisht. Uh mhm. -huh. Nuk diskutohet. Po. Jo se s'e kam përcjell më herët Bigun, por kësaj radhe e kom përcjell më shumë për shkak tonë. Po, ka pas na kanë thënë që ka pas teleshikueshmëri shumë po, të lartë. Po, është e vërtetë burra, nuk uh mhm. diskutohet. Me Rozanën? A, Çka të lidh? A, dy kafe kemi pirë. jo, se ti, ti e di shumë mirë, ne jemi bashkë aktorë dhe kemi... Kini pos, ne? Me Rozanën... Ne mos marrëveshje. Përveç se, jo, me Rozanën, domethënë... Mos marrëveshje të mirë, në kuptimin e një, Jo, jo, po edhe një natë pas Bigut, po prapë, domethënë, të nesërmen te poshtë pallatit aty jemi Po keni pos diçka më shumë se shoqëri me me Rozanën? A, jo, asnjëherë. Jo, asnjëherë. Jo, jo, asnjëherë. Po, po kafe qos, ja. Unë Rozanën, jo, kafet e mia me Rozanën dy herë i kam kërkuar të më është një është një unë do më lejohet termi ta them, është një është një zonjë që përfaqëson gruan shqiptare, gruan e fortë shqiptare që ia ka dalë vetë në jetë, më së miri. Është ka ngrit, ka ngrit zërin për ti e di shumë mirë, hmm. për çështjen e gruas shqiptare po, dhe vërtet, po. për t'i dhënë forcën që meriton dhe unë kur e kam takuar Rozanën e kam thirrë, domethënë te ato kafet që kanë qenë birra, s'kanë qenë kafe, në fakt kanë qenë hmm, birra. Hmm. Dhe kemi qëndruar gjatë për një i kam kërkuar ndihmë për një marrëdhënien time personale ku ka qenë pikërisht atëherë kur kam ardhur te emisioni yt i parë, po, po e di, e di. Që ta kam thënë. Po, e di. Që pata Ma vonë kena mi qitë edhe video. Pata frikë atë moment, se tash mos ke sjell dikë këtu. E, ku mujtë mu po milionerën, po s'kum desht. Në çto po video. Po ti je ti ti ke ti ke shpirtin e madh, xhepat i ke të vegjël, nuk ka rëndësi. Më mjafton shpirti i madh. Nuk xhepat e mëdhenj nuk bëjnë po, shpirtin e madh. E po, kujtohet që na kanë mbet para se me hi Big Brother kena dashur me bë një emision bashkë na kanë po, mbet pikë po, me po, me një vojzë bashkë. Se unë s'të nuk të nuk të nuk nuk të lajmërova. Po. Domethënë i vetmi njeri që Veç kur e posh. Lajmëru, po. Top Channel dhe Laert aty. Jo, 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 unë nuk të kam. telefon pse Kam njoftu me një llaf, s'kam po. njoftu. Kam po. njoftu vetëm Zhejin sepse i i kanë mes të emisionit. Po. Dhe e, duhet edhe nënën time, kaq. Këta dy njerëz. Sa ka pa? Po, po, po sa ka pa, sepse unë deri në 5 vjeç nuk kam ditë shqip. Kam ditë vetëm greqisht, jua kam thënë. Dhe Sa ka pa do të thotë të dua, për gjithë ato që po, s'e po, di. të dua, po, të dua, të dua. Të dua. Është dhe kënga e Gëzim Çelës dhe Nertila Kokës, te brezi im, ti je ende i ri. Po, e vërtetë. Unë jam pensionist, siç thoshte një banor aty Big Brother. Ka qenë një këngë, sa ka po të dua fjalë dashurie. Fjalë dashurie. Po në qoftë se e mban mend. Po, nuk e di a të kujtohet edhe ti nëse e mban mend ajo vojza, domethënë që ka mbet peng kur Para se me bo emisionin, domethënë para se me hi Big Brother që kena dasht me bo emisionin. A të kujtohet emri i saj, figura, natyra. Se më tha qysh more burrë, tha kish hi njeri tha në Big Brother. Ka qenë diçka me, në qoftë se nuk gaboj, tani, më kanë thënë që kam kujtesë të mirë. Po. Kështu, kështu ka dalë. Po. Te Bigu dhe di dalloj mirë orën. Më duket se ka qenë diçka që lidhte Arbërinë me ar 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 jo Arbëria nuk e kishte ar as me i me i e ka pas me i e fillonte emri janë vete a e ftojmë sonte ajo po prit të rregullojmë ja, jam mirë po, jam mirë mirë ha po je i sigurt ja po do pasqyrë po ë Ja, ja, ngriq. A, te Abaza Electro Group. E një duartrokitje se Abaza është gjigant. Okej, mirë jam. To, dakor, gjithë zoti, hajt, hajt, po ngrihem këmbë. Është Ina Muriqi vjen me neve sonte. Ina, po, Ina, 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 a më ngatrove, më ngatrove, je, je, domethënë, Je, domethënë. Ina, të më falësh shumë, po, Se ma ngatrove emrin. se ky është maskara, është maskara, jo, jo, ky, ky më ngatroi, më ngatroi për gjë tjetër. Thashë se do më bënte ndonjë hata, ndonjë kështu banor, ndonjë gjë. Jo, mos. Mirë, ne? Mos u afro shumë. Jo, jo, unë jo, jo, unë po baj distancë, ka thënë Ja, bravo, bravo. Jo, jo, edhe nuk do të shoh, nuk do shoh andej se thonë se s'i shef Ma mirë, ma mirë. Po jo, ka ka gjasë, domethënë, hajt se s'po foli, s'po të musi. Jo, po po fole ti kush do, çfarë? Po ka gjasë më të duk si Valbona se edhe pingjon o burr. S'kam qef me më krahasu me. Bravo. Të gjitha femrat gocat janë unike. Pa në dhe unë, veç thash për ngjon, edhe mu më thonë, i ngjon Laertit, dhe më thonë, nuk, nuk bëj naj sen, apo? Jo, jo, naj sen nuk bëj, ti veç fol edhe... Pastaj, pastaj na merr historia, po, e di, e di, e di. Faleminderit shumë që erdhe, Ina. S'ka kurgjo, faleminderit për ftesën, kena pas moti veç emrin, s'ma dishe pse. Se, dëgjo, ky është maskara. Se ky të kallzon, ti të kallzon. Ma gjujt. Jo, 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 po më më dëgjo, më jo, jo, më dëgjo mua, nga që është aktor komik, e kupton, nuk e di se ç'do punonte tani në këtë moment dhe thash, më mirë S'ke di çka po vjen. Jo, nuk e kam ditur. Nuk e kam ditur se nga ky ky mund të sjellë dhe policinë të të arrestojë për shembull. Kupton? Kështu që nuk Nëse se nuk e pritëm një duartrokitje për Inën, ju lutem, domethënë Ma shumë, ma shumë. Bravo, faleminderit shumë. Ina, e ke po, me siguri ke po Bigun, gjithsesi. E kena pa Bigun, s'e kena përcjell bash çdo ditë, po prajmet i kom kqyr zakonisht, hmm. fitusin e kena tonin. Tonin e kena. A e kuptova Po edhe Laert është jo, ka orë kjo. Po, po e kuptova, tani e kuptova, tani e kuptova. Vazhdo Ina, jepi. Tash edhe na juve pak se A pse veç kjo ka kojshi për ndryshe, a ki kojshi Gjestin a jo? Po, Më duket një për ndryshme. Po. Ku në Pavlan? Në Pejë. Në Pejë. Mahalla thirret Pavlan. Po Pavlan rje, po, di, po, di. Pavlak? Në, në, Pavlan. Ah, Pavlan. Pavlan, Pavlan. Aty afër, ai po, po, ka një mahallë tjetër, unë afër jemi me... Pa e konë fans i Gjestit, ai Laerti, drejt kallzo. Unë fans i asnjonit nuk jam, veç për me përkrah, e kom përkrah Gjestin. Pse moj? Pse jo Rozanën? Po tash, sikur ju që i përkrahni qoftë edhe na tonët. Ja. Jo, jo, ne s'jemi tanët dhe juaj, ne jemi po, një. Po, na jena një, po ju keni bo dallime aty, me Për shembull? Kush? Shumë kanë bo dallime. Kush ju? Shumica banorëve dhe... Kanë bërë gabim, qoftë se ka dalë ky mesazh, është përcjellë ky mesazh, po, Na si publik e kemi pa që nuk e keni mikprit, Qysh ju presim na juve në reality show. A, ju na prisni shumë më mirë, kjo është e vërtetë. Na ju presim ma mirë. Kjo është e vërtetë, po, kjo është e vërtetë. Po, po, ju la Ne Tiranës kur vim Prishtinë, ju bëheni copë. personal për këto. Jo, jo. Na qysh i presim këta, do me po, thonë, këta nuk na kanë prit neve. Aty që i thashë unë, shiko, halli është se s'na linte të flini në gjumë. Nuk na linte të flini në gjumë. Po tash, a je shku me bo lojë ti? Po. Ti duhet me bo lojë atë. 24 orë edhe duhet me fjetë. 24 orë ai ka energji të mjaftueshme. Edhe Ina ka po ka marrë pjesë me një me një shtëpi që do po, pak. A vërtet. Duhet me bo, po ka marrë pjesë një.